E pra, zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar dhe ju teleshikues që po na përcjellni në këto çaste përmes ekraneve tuaja, ka ardhur momenti kur unë do t'i ftoja në skenë aktorët, humoristët e këtij spektakli i cili e ka emrin Odeon. I ftojmë në skenë Tukulukat! Hajdi vu filikoqa dhe gazlotsjellës për deputet Kuvendit Kosovës. Gut në gut e se po shkruajnë. Ty be që tash po shkruajnë vot si gulfat dysh mas lufte. Ro që tash, ro që tash Vetëvendosja edhe pulat e Petritit ja ka nis me bo vë. Po shyqyr se po ka punë, shyqyr se pe shkyn mythën e po bojnë vë, se na kënaqen. Filikoqat m'ju kallzu drejt kur s'i kom dasht, po m'i shtinë në opozita, në qef. E po nosh mas i pishtin gojë, e pi morrin e për gojë, ja kom nisë unë pse mos me shit filikoqa. Gazi lotsjellës. Uhu, gazi lotsjellës. Unë gjithmonë jum rrit me gazna. Ani po thënë pse i kanë qunë parlament gazin lotsjellës. 50 vjet martesë që ka Dardana gjithmonë gaznat e burrit i kom ni. Se vallahi, me çu qat burrin kuvend Kosovës krejt për deputet kam i alivanus. Hajde, urneni, urneni. Peshe këm peshe këm peshe. E kun peshe, se ti... Kamenicën peshe. Ty be po rend se kamenica nuk shihet pi këtuhi. Po ty aj qurë, ty. A je kamenica ti? I unë jam Dardonja. Po jesh kamenicë dhe se kur je konë e vogël që ashtu të kina thonë. Ta në mësë, Dardon? A je mirë? Që Nam. ti ja po lodhesh? Ta të ka Qa pa. përshet vëa? Vë ty be. Mashallah, Qysh je ti? mashallah. A i ki një luj ka kështë? Ta në të ka pak valloj, Po Sofi. e ka thyë një kom, a je pula jame. Me qka? Të lu futbol me Barcelonën, me qka? A po, a për hajrë. E moj Sofi. Po e ka thy komën, e mas e ka thy komën, thash ta qëtë këllush mos të rren ulën pa lidhja, po din? Fy. Gëm, a je vetë pula meshme, tha oj mam, se u mësu pula të një qikat e mija, din edhe Fy, unë thirë ti, mam. si- Tha mas e kum thy komën, tha, që të më këllush, i erdha thash dhe vuem i marë. E Sofi, vët e mia ty be janë të mira. A jenë tua atë punë? Janë dizel 1.9 me dy të kuqe. A nuk hargjojnë, a? Je, me dy gogluqa po me nej se më qitë e krejt. Se s'na ra mu vetë heq, Dardon që shjeti. Nam. A i burë? Shkrum. Vjehra? Nam. A të qika për flasin? Shkrum, shkrum. Pula të mirë? Nam. Sa na ma sa shkruma? Tre noma, dy shkruma. Shiqe. Sofi, qysh je ti? Nam. Qysh i ki vot? Shkërëm. Qysh a- A vot e zime? Ani, qysh a i burr? Shkërëm. Qysh a vjera? Nam. Qysh e ki atë filikoq? Shkërëm. A i modem apo të Ti punën? bën nam. Vajlesi qysh a? Shkërëm. Sa noma, sa shkruma ke? Vallahi kem dy noma një zime dy shkruma. Ani, ani, Sofi. Sofi, për shka je interesuar? A do me morë Ja, vë? unë e për vue ma shumë e më interesume. E, u, qa ka ka shkry se fisë në kisë mojli, që ke vue. Fe, trash, Ka ka tu, vallaj. qa ka ka? E që kje si kush për duket? Që ke nuk e di, a që ke që të si koda. Dënika koda. Dhe një ka koda Po, për jupi, apo i të... Vi që soj vës dhe m'jallë shumë flok dhe m'ja bo me dredha. O, pasha zotin. Sofi, Ha, a je interesun me mor naj filikoqa, naj gazlotsjellca? Vallahi që të gazlotsjell që kisha marrë për vihër mjashtin e largën e me ta levanus. E po nosh, a din gjashtë. Sofi, a pe merë një filikoq se ku të re burri vi që më shën frr, edhe dalin syt du që jalë Bulena Haxhiut. Po me filikos që 50 vjet martesë jam, pa i vjehra jam si filikos, është ai kur s'nole fër fër fër, pse e ka guhe na. Fër, dhe, S'nolet kur veç aja. Ja jo ngam, a mi mua na katër vue që të? A, një katra, Ngam, Sofi. E a ti kthej vue, a ti kthej zej. Qysh dush, Sofi, qysh vjen ma let mi kthen? Je mu më vjen ma let me ta kthy tunën. Jam i kthen me rota, ty ma vën ti ma Bën, herët. bën edhe ashtu e bën. Unë pe ti mash të katët, a? E ti kthesh shtu se edhe flek të larta. Hajt, ditën e kalofshi mirë, mirë për ditën e mirë. Inshallah ki punë, edhe palem bre ma Inshallah. mirë se pazari e dën mi palu mirë. Taj, taj, Qashtu. Inshallah ki komën e hajrit aj Sofi. Vallahi hënë dën kom të mira i kom pasëm kanë Ha, dhimë po shihe. Hajde të shihe, hajde. Hajde për të mira. Hajde. Hajdi vë, filikoqa, gazlotsjellca, hajdi vë, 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 hajdi mi, byrë mishteri. Ti be s'pe dhe marrë, ke kush s'pe dojnë më më shku hiq. Mi, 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 mirë dita? Mirë dita, urdhnoni. Si jeni, më falni, a je Kamenica ti? Çka ju ka tek, bre, unë jam Dardonja, ish Kamenica. Shata dhe inqa Dardonja, dhe unë thesha Dardonja, po më kështjell këtë çka një... Çka po ban? Vallaj që të shit që të. Çka po shet? Vë, filikoqa dhe gazlotsjellës. Po ne... Vët janë të pulës. Aha, aha, po, po më nej, ka sa i ki vët? Ka që kaq. Ki ma të mdhaja? Ja kem, nëse e thejmë vën për tjere, del që ka që ma e modhe. Për çka je interesun? Po, mirë, filikoqat ka sa i ki? Filikoqat ka që kaq janë. Po jo, bre, nuk po tham kështu mi mi ma që kërë pishe, si ti kam, po, sa pare, sa kështu, kështu. Hajtë se ja bojmë të qysh, a je interesun, çka je interesun me marrë? Valla ma shumë për vojë, që a ko interesun se, po s'pe di bre, a janë këto vot e mia, se këto vot janë të rrejshme, Ti be me të kallzu drejt që të vot e mia, sa herë jenë hinje jenë donë kuvend s'ta merr menja. Ja, bre. Krejt deputet mërë me vot mia i kanë pas, dikush i ka pas në për dorë, Qysh me- dikush në për kry, dikush në për qafë, dikush edhe në për shpini ka pas vot e mia, si janë kvalitet. Po, po. Po të me morë, a je interesun? Ku vot deputetëve? Py. Jo, por, valla, le më Pse? të këtu, le më të baj gare. E pse nuk shiten? Ja, me çfarë se qyre, unë e kam një pulë të mirë, o, çfarë pule kam si drita është. E Gjilanit. Jo, jo, si... A, Këto pa ham si si drita, drita, që po, si drita fal, se Gjilanit. s'kesh këtë vallaj. E, atë pulë as një knus si ka gra, veç normal një knus plak. A po, a Po ta se të qitë plus nga qitë dhe po ja, dhe se di, dhe se këmë. A, që- a, ani, a ja bon një farë pazari ti qysh bre, pa- sa do pak merri pak. Ja, bes nuk po më s'po mushin si nalë. Ja, çfarë, ja. Po të garantej se vët janë të mira ti be. Po më pishe, këtu mi po të mira, ka kanë mi po bëll, si taman vu, vu, normal, që ka me ka e mirë vu, që, vu. Jas, a po E këqyr ndaj në vend filikoq? tjetër. Ja, ja, po këqyr në vend A ndaj gazlotsjellës a pëten mos më le thot bre, mos shka thot. Gazlotsjellës po sheta? Pë, po pse që ta merr menja? Hu, hu, do, jo. Ani më për veti i ki vët. Biro mishteri, biro mishteri, hajde biro mishteri, biro mishteri, hajde vë, filikoqa, gazlotsjellës, hajde biro mishteri, biro mishteri, hajde, hajde, hajde se shkon gati kotra vetë shkun e paten. Hajde, hajde, hajde. Njerëz, Mirë dita, urnani. a jeni mirë? Mirë, hajde. A keni gazlotsjellës? Po, Sa po kushton? sa po kushton, a, Po. a je interesun për me morë? Po, Çfarë numri den? nuk e di valla. A da mi pravu? Ku me provu njeri? Që hin kabinë që të pravoj? O njeri s'problema it, gazlotsjellës. E për shka për të vynë? O njeri e ka tri nga jam një shoqë jam ja ditëlindjen kur ti më shel syt atë që po surprise mja gjua ato. Ua! A ki? Në qere djali i mirë, për me mbleti që të gazin lotsjellës, do të më nënshtruj farë procedurës. Emnin, mbi emnin, numrin e letër mjeftimit, edhe fakturën e fundit kekit, edhe për shka për të vynë edhe herë. O njeri, unë e tenk nuk po blej gazlotsjellës, apo më merr vesh qysh po ngëm. Na jena në shoqni shumë e madhe. Unë jam me 15 çika, 15 shoqet mia, po tri nga ka ditëlindjen shoqja jam e ngushtë. Shumë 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 e kom si zemër, shumë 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 e du. Se më ka nimu në ditë ma vështira kur ka ra shi m'ka marrë në kerr, më ka çu te bregu diellit. E po, unë po dua, atë jam shilin syt shumë urime Surprise. për ty, shumë urime për ty. Ajo i hap syt. Fap. Ua! Po nuk Ne quhet- Livanozën një, po. Për ndaljohet kënë vende publike me gjutë vrot zëti, qysh ashtu? Po njeri, unë unë gjuj, se s'po ndalohet në kuvend. Po s'ban më me gjunë ditë lindje, se Jo, me Ali be- Vanues krejt. Shumë funny. E, Ali Vanues tërten. O njeri u bo shumë funny ke me gjuhë, tash njerëzit për gjuhën e për darsma. Qysh dush, Ti ja qysh dush. gjuhin bija kur po vinë, këtu është shumë e mirë kjo. Qysh du vi që nësë muj me të garantu në asë një mënyrë. Po në ma? Jo ty be. A mund me provu veç pak? Më fali, e, çfarë çfarë arome ka kështu kur të Ka pish? arom, dre, e ka aromën lulë shtrydhne, Po. drelz, Po. ananas, Po. kiwi, Po. edhe qymyr. Ka kishke, a ka, ka kishke? Çfarë e thove? Ka kiqke? Ja, ka kiqke s'ka. Mu bash qasi mu dasht. Ka Ja, kishke nuk i diçka? Nuk jem ka kiqke, veç ndash me marrë. Qa kjo njeri? Vu, Po në ma? po ata thejnë boll një anë synja. A pi që tu i deltuna? Jo, A? jo, jes deltuna, zogi del. A që si pja thini se Po, sa? O njeri ta shëftov për toke. Ktheje për tokë! O njeri, Ktheje për tokë! është nashta, a po sa është edhe ti, apo vjen? Kthem, kthem krati, kthem krati. O njeri, Qashtu dhe? o njeri i arzove grun e huj, Qire, këmë të me myt burri vet. Qysh? Këmë të myt burri vet, se ja kërzu grun. Se po mërcen. Se rëzova mërën dhe të rëzu shuj mërë ti. Sa mirë me kom policë që shirë femnat. Çka i të po këtu? O njeri, a bën me folësh pak? Hajt. A bën me folësh pak? A shona në kom, se s'muj pa që në kom. Qu. Atë po i Faleminderit. bredhën në komë më qu. Kam të Ti shuj, dreshi. ti e rrezikshme. O njeri, Unë jam vend punës, që to, që to buke kam. Çuni, unë nuk Që më buk vu e pas ke që bu? Ej, mos u bëj dhun shumë ndaj femrës, qov, qov, qov. Shka, po? Dhe çohet. Të shit vu, armë e rrezikshme, armë edhe rrezikshme, armë edhe më rrezikshme. Unë jeri... Ilegalisht, a ke marrë lejen e këndi? E, Po, patent shoferin bin. Që patent shofer, dhe, po dhe këtu. Po, më lejen e kom morë pi komune. Pe cilës komunë? Asaj në dy katë Prishtinës. Prishtina të ka leje me shit. Po, unë jeri kjo ka shitet edhe në kozmetik tash ky gazhli Ma, ma, a qona në kohë ka dole. Çu, çu, hajde je arrestune. Jes jam i arrestun. Me një herë je arrestune. Jes jam i arrestun. Mos mu, mos mu afro ti hopa nga që të qaj edhe ty edhe vetën në ajrë. Mos ka bë me qenë. Mos mu afro. Mos mu afro. Jam Dardonja bija fisit nuk dërzona kurr gjallë para policit. Mos, mos e çu. Mos, mos, mos. Po të rritë, ti të në... Dil këti, e që gëdza, gëdza, afrov, afrov. O njerëz, a bo vitiria? Shka ndodhi njeri? Po shka po, ku po po viktimi se me drejtë që thonë? Shka bo njeri? Ta pështoj me një! Kush është njeri? E,